Dhe nga katedralja Shëmpalli në Kryeqytet, do të kem në këto momente kolegen Ajgena Korbi për të tjerë detaje rreth kësaj dite të shenjtë për të gjithë katolikët. Shkojmë një herë te Ajgena. Ajgena, të përshëndes. Krishti u ngjall, thonë sot të gjithë besimtarët e krishterë. Dhe në fakt, në të gjithë botën katolike festohen sot Pashkët. Pashka është një ditë e rëndësishme në kalendarin e fest katolike të krishterëve në përgjithësi, pasi kremton ringjalljen e Krishtit 3 ditë pas kryqëzimit të tij. Kjo fest simbolizon kujtimin e ringjalljes së Krishtit, një mënyrë për të ripërtritur shpresën e përditshme të fitores mbi mëkatin. Të shumë janë besimtarët katolikë që po marrin pjesë në meshën e të dielës në katedralen e Shëmpalit. Kjo është mesha e cila zhvillohet pas asaj të ringjalljes së Krishtit. Ndërkohë, mesha po udhëhiqet nga kreu i kishës katolike, im zot Arjan Dota. Është një moment qetësie që ne nuk mund të prishim. Im zot Arjan Dota ndau me të pranishme mesazhin se mira triumfon mbi të keqen. Është një mesazh lutje. Dhe me sa duket si në çdo kremtim tjetër të ditës së Pashkëve ka shumë besimtarë që janë pikërisht në katedralin në Shëmpalit, ku sot po mbahet dhe po festohet mesha në vigjilje të kësaj feste të shenjtë për të gjithë katolikët dhe jo vetëm. Në natën e darkën e dielës, jemi duke ndjekur pra pak nga fjala e im zot Arjan Dodajt. E kishin taku Jezusin, dishepujt Emausit. Nërko duhet theksuar dhe faktin se në kishat katolike të vendit u mbajt dhe po mbajt në fakt mesha e shenjtë e vigjiljes së Pashkës. Ju kam shumë për zemër, se jeni bekim të gjithë, por dhe jeni të sulmuar nga shpirti agjetimit që shpirti keq, dhe shojë shumë që ju të shkoni me paqin e Krishtit në shpi. Mendaj shumë themelore kur ne vim kishë edhe të lejojmë të edukohemi në takimin me Krishtin. Të shkoni me paqen e Krishtit në shtëpi është mesazhi që ka shpërndar tani për të gjithë të pranishmit të kreu i kishës katolike, im zot Arjan Dota i Elis, pas kësaj meshe të gjithë besimtarët të rikthehen në shtëpitë e tyre, mblidhen në tryezën e festës për të kremtuar Pashkën, në këtë tryezë ku nuk mund të mungojë as simboli i festës, e cila është veza e kuqe. Veza si një simboli jetës dhe lyerja e saj me të kuqe, që simbolizon gjakun e Krishtit dhe kujtesën e sakrificës së tij mbi kryq për të gjithë mëkatet e njerëzimit. Pak kjo është një ditë shumë e shënuar për katolikët, por edhe për besimtarët protestantë. Disa nga rritet që aplikohen sot Ajgen? Si që thash pak më herët, pas meshës të dielës, besimtarët kthehen në shtëpi, mblidhen rreth tryezës së festës me të afërmit dhe familjen e tyre për të kremtuar Pashkën, ku nuk mund të mungojë as veza e kuqes, veza si një simbol i jetës, e ngjyra me të kuqe në kujtim të sakrificës së Krishtit mbi kryq. Dhe ashtu si që tha dhe im zot Arjan Dode, ata besimtarët pas kësaj meshe kthehen në shtëpi me shpresën se mira triumfon mbi të keqen. Ringjallja e Krishtit simbolizon për ta një mënyrë për të ripërtrirë shpresën e përditshme të fitores mbi mëkatin.